Jemi rikthyer sërish në këtë transmetim të drejt për drejt. Do të shkojmë tani në një lidhje të drejt për drejt me Skype me zotin Edmond Panariti. Përshëndetje, zoti Panariti. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Panariti, kemi një përkeqësim të situatës orët e fundit pasi kemi rritje të numrit të infektuarve me COVID-19 dhe shtim të numrit të viktimave. Jemi me 4 viktima. Si e gjykoni? Në fakt, kjo ishte diçka e pritshme. Unë edhe në prononcimet e mia të mëparshme kam thënë që ne jemi ende në kurvën ngjitse, se kjo ka ndodhur edhe në vende të tjera para nesh, kështu që priteshe ky përkeqësim situatës. Tashmë kjo javë, por dhe java që vjen, por sidomos kjo javë, do të jetë vendimtare edhe nëse do të arrijmë që të ulim infeksionin, pra pasi të kemi arritur atë që quhet maja, të shkojmë drejt të uljes. Dhe vetmja mënyrë, vetmja rrugë është izolimi. Është izolimi në shtëpi, dalja mos dalja fare nëse është e mundur, ose dalja me afate shumë të shkurtra vetëm për kryer nevojat bazare të derës së ushqimeve, mbyllja në shtëpi, izolimi, distancimi social, karantinimi janë vetëm rrugë. Nuk kemi rrugë tjetër. Ndaj këtij virusi jemi totalisht të papërgatitur vetëm ne, por gjithë bota. Ky është një virus i cili doli nga bota e kafshëve, ndaj cilit njerëzimi nuk ishte i përgatitur imunologjikisht. Nëse kemi pasur në qarkullim të virus, prandaj jemi totalisht ekspozuar, sepse nuk kemi vaksinë, por nuk kemi në imunitet të fituar nga infeksionet të mëparshme. Që na bën totalisht të zbuluar. Prandaj mesazhi është një, është i qartë, është i prerë. Qëndroni në mbyllur në shtëpi sa më gjatë të mundur, dilni vetëm atëherë kur duhet të keni nevojë emergjente për të furnizuar dhe në atë interval ta shfrytëzoni në mënyrë të mençur, duke u mos u afruar njerëzve të tjerë tek dyqanet, duke shkuar tek farmacia për të marrë eventualisht një medikament dhe të me një në shtëpi. Kemi rrugë tjetër. Zoti Panariti, a mund të themi se jemi në kulmin e shpërthimit të epidemisë? Ne jemi në kurvën ngjitse. Kulmin do ta shohim kur do ta arrijmë. Kulmi arrihet kur fillon të zbret. Kur fillon të zbret, atëherë ka arritur kulmin dhe ka filluar rënien. Siç po ndodh me shtetin në Shqipëri, Italia, e cila dje për herë të parë pati një reduktim qoftë të numrit të infektuarve të rinj, qoftë në numrin e të vdekurve. Ata mund të thonë, tash mund të deklarojnë që kanë arritur kulmin, për sa kohë që ka filluar kurba zbritëse. Ne jemi ende në kurvën ngjitse. Prandaj kjo javë është shumë kritike. Është shumë kritike dhe apeli nga gjithë ne, nga autoritetet shëndetësore, nga autoritetet shtetërore, duhet të jetë i prerë kategorik që mos dalim nga shtëpia. Të dalim sa më pak dhe të futemi më njëherë brenda. Vetëm në këtë mënyrë do të kemi mundësi që ta kontrollojmë infeksionin. Duhet të kemi qartë që ky virus i vetëm nuk jeton. Pra në mjedis shkatërrohet brenda një kohe shumë të shkurtër. Për të jetuar ai ka nevojë për ne. Duhet na infektojë ne në mënyrë që të vazhdojë të riprodhohet, të shumëzohet dhe të përhapet. Prandaj mos ja japim këtë mundësi këtij virusi. Ta lëm aty jashtë, i cili pastaj duke mos patur mundësi të infektojë, do të zhduket nga faktorë ambiental. Po duke u dalë, duke u ekspozuar, ne natyrisht japim mundësi zinxhirit të infeksionit të vazhdojë. Prandaj duhet që qëndrojmë brenda. Zoti Panariti, në raport me testimet që kryhen, si është fluksi atyre që preken? A ka nevojë për teste në masë më të gjerë pasi edhe orientimi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë është testime? Po, sepse drejtori i OBSH-s u shpreh në mënyrë metaforike që ne nuk mund të shuhem zjarrin në sy mbyllur. Dhe për të shuar zjarrin duhet në radhë ta zbulosh atë. Dhe zbulimi i zjarrit në rast të infeksionit bëhet me teste, me kite diagnostik, të cilët duhet që të jenë në dispozicion të autoriteteve shëndetësore. Dhe këtu bëhet fjalë jo vetëm për diagnozën e personave simptomatik, por mundësisht edhe të atyre asimptomatik. E mira e këtij infeksioni, pra ka një pikë të dobët që mund të jap shpresë ne që do ta kontrollojmë dhe do të mundet ta fitojmë betejën me të, është që ky infeksion qarkullon në grupe të ngushta, në ato që quhen në gjuhën epidemiologjike cluster. Pra kryesisht në grupet të ngushta familjare, të mjediseve të punës, kontakt me kolegë. Dhe kjo bën të mundur që duke izoluar këto grupe të ngushta, dhe sigurisht duke gjurmuar dhe personat të cilët ata mund të kenë kontaktuar, mundet ta izolojnë më shpejt dhe më mirë infeksionin në rast se ky
infekcion do të kishte natyrisht përhapje të pa diferencuar, duke u zgjeruar në grupe të gjera të popullatës, kontrolli do të ishte më i vështirë. Po kjo na bën të shpresojmë që strategjia që po debatohet për izolim, karantinim, do të bëjë të mundur që vetë këto grupe që shfaqen do të mundet të kontrollohen, të izolohen dhe do të thyet zinxhiri i infeksionit. Duke thyer zinxhirin e infeksionit, ne arrim ta fitojmë betejën me virusin. Zoti Panariti, sipas gjykimit tuaj, si po përballohet kjo situatë dhe me kapacitetin e spitaleve tona? Ne do bëjmë atë që kemi mundësi të bëjmë. Nuk është koha tashmë analizave, se ne dimë se kush janë mundësitë e sistemit tonë shëndetësor, çalimet, efektet e tij të rënda, po tashmë nuk është koha për të bërë analiza, sepse tashmë ne jemi në valën e luftës dhe në mes të zjarrit. Ne do luftojmë ato që kemi, jo me ato që do të dëshironin që të kishim. Pra u dëgjova sot që po përpiqen që të kemi edhe më shumë ventilatorë, sepse mendohet që një pjesë e madhe, që nuk është pak, 50% e personat infektuar mund kalojnë në nevojën e trajtimit intensiv me frymarrje të drejtuar, me ventilatorë, prandaj duhet të kemi shtim të numrit të tyre, shpresojmë që ata të vinë në kohë, por siç thash, ne jemi në kurbën gjithse të infektimit, dhe ata që do të infektohen të zhvillojnë me simptoma, dhe një pjesë atyre që do zhvillojnë si simptoma, do të kenë këto të rënda që mund të kenë nevojë dhe për trajtim me ventilatorë, pra me frymarrje të asistuar në mënyrë që të mos kalojnë në blok respirator dhe në tetje. Zoti Panariti, a ka diçka më tepër që duhet bërë në këtë rast pra nga qeveria? Duhet të bërë dhe diçka tjetër për përballimin e kësaj situate, apo jemi korrekt me të gjitha masat e marra deri në këto momente? Unë do të dëshiroj qeveria të ishin qëndrim më proaktiv. Përveç apeleve dhe urdhërave dhe mos dilni, normalisht popullatës i do krijuar mundësi, pra ajo nuk lëviz, duhet lëvizë shtitet ata. Pra këtu e kanë fjalën kryesisht për shtresat e nevojë, për moshën e avancuar, për personat të cilët kanë nevojë të dalin për të bërë për plotësuar nevojat e ndryshme, ata nuk mund dalin, sepse ajo ka ndaluar si me vendim, me dekretin mos dalin, ata do shkosh këta. Do shkosh këta me ushqime, dhe unë mendova që duhet se pse jo të bëshin një apel gjithë rriteve tregtare që të organizojnë dërgimin derë më derë të ushqimeve, që të mos dalin në përskasin e gjithë pastaj që supermarketet infektojnë njëri tjetrin. Pra normalisht mund të bëhet me porosi online, por ata që s'kan shërbim interneti mund ta bëjnë edhe me telefon. Prandaj gjithë supermarketet, dhe këtu është roli i qeverisë, e cila natyrisht mund të kishte kontaktuar supermarketet, të cilët mund të vinë në dispozicion një numër telefoni që ta nxjerrin edhe ju tek mediat tuaja, dhe gjithsesi bën porosinë e nevojës si me telefon, dhe ja sjell në shtëpi. Dhe vetë marketet janë interesuar për këtë mënyrë shërbimi, të mbrojnë personin e tyre, por natyrisht ne kemi pasur këtë shërbim delivery. Besoj se ju e dini, keni porosit pizza e më të tash. E njëta gjithë bëhet tash për furnizimin e popullatës, në mënyrë që të mos dalin, mundësisht mos dalin fare nga shtëpia. Ky është apeli. E njëjta gjithë pastaj edhe për shërbimet e postarëve të bankës. Banka ka mobile banking si gjithë botën. Një makinë me një pajisje e cila bën dhe shërbimet bankare, dërgim para kesh apo dërgim pensionash. Pra këtë mund të bëjë qeveria. Nuk mjafton vetëm të bësh apel, por meqenëse e kemi mobilizuar popullatën, duhet ti të jesh në lëvizje, në mënyrë që aty që i ka thonë mos dil, ja çosh shërbimin, aq sa të kesh mundur dhe të kesh mundur tek porta. Ky është roli i qeverisë. Dhe kjo duhet bërë, mendoj, sepse kjo situatë nuk di sa të vazhdoj. Zoti Panariti, ju jeni një njohës shumë i mirë dhe i bujqësisë dhe blegtorisë, pasi keni qenë dhe ministër i bujqësisë. Masat e marra deri tani për këtë sektor kyç të ekonomisë shqiptare, siç janë fermat bujqësore dhe ato blegtorale, si i konsideroni? Unë mendoj që bujqësia duhet të lejohet, ta ketë mundësi të vazhdoj aktivitetin e saj, sepse kemi mbjellje tashmë të pranverës, do mbjellë toka. Tashmë duhet natyrisht në monitorim edhe në kontroll korrekt të lejohen fermerët, natyrisht duke zbatuar kriteret e distancimit social, po ata janë edhe në midis etapë dhe të vazhdojnë të bëjnë punët e bujqësisë, sepse mund të jemi në një kolaps bujqësor, pastaj kolaps prodhimi. Unë jam i bindur që këto zinxhiret e shkallës së bujqësisë, kryesisht këto industritë agropërpunuese, do ta ndjejnë shumë, sepse një pjesë e tyre bazohet tek lënda e parë që vjen nga importi. Pra, themi industria mishit prodhon me 70% material të importuar.
po kështu dhe industria e vezëve, industria e qumshit, dhe një pjesë e madhe e ushqimit blegtorisë e importojnë nga jashtë, nuk kemi kapacitet të mëdha për të prodhuar ushqim për blegtorinë. Këto do bie në krizë, pa ai që do të mbijetoj do të jetë ai, që është prodhuesi i vogël. Prandaj ndaj tij do orientuar vëmendje. Duhet të shkojë dhe asistenca, mbështetja financiare, duke lecuar nga detyrimet, duke lecuar nga taksat. Për mendimin tim është mirë të hiqet totalisht të vësheja të pasën deri në fund të këtij viti për prodhimin vendas. Zero të vësha. Në mënyrë që të inkurajohet ai i vogël të vazhdojë prodhimin, ai që mban edhe 4-5 plot, që mban edhe të themi 20 dele apo edhe 50 pula. Ai është autosuficient, ai nuk varet nga globalizmi, sepse as importon lënë të parë, pra çdo gjë që e prodhon e konsumon, por mund të ndihmojnë dhe ne në një krizë eventuale të paralizis të tregjes ndërkombëtare, ku mundet mos jemi më në gjendje të importojmë as ushqime as lënë parë. Prandaj duhet të mbështetet i vogël. Unë kam thënë të prej kohës, ne duhet ta kishim bërë këtë periudhë paqe, jo tashmë që jemi në një gjendje thuajse lufte. Pra duhet të mbjellë Shqipëria në biznes të vogël, në fushë dhe në mal. Edhe krahas atij të madhit, që është kryesisht në fushë, sera dhe stallëve, të kishim natyrisht edhe biznesin e vogël, ato stanet që pikërisht ne i shkatruam, sepse preferuam atë prodhimin e madh, prodhimin e përqendruar, ja pra prodhimi i përqendruar është ai që ka rënë në krizë, kurse sigurisht ai kokshi dacia personale, stani, ai vazhdon i pandikuar ose i ndikuar shumë pak në këtë situatë, për arsye se atë që prodhon e mbjell e mbashton vetë dhe e mbyll ciklin brenda tij. Prandaj duhet ta ndryshojmë tashmë strategjinë e zhvillimit të bujqësisë. Po të kalojmë një këtë situatë dhe për mendimin tim duhet ndryshuar rrënjësor në mënyrë rrënjësore strategjia e zhvillimit të bujqësisë. Krahas prodhimit intensiv, prodhimit për eksport, bujqësisë konkurruese, ne duhet kemi edhe bujqësinë e kodrës, dhe të malit, e cila po bëhet pikërisht nga ato stane, po bëhet nga ato baçe, e të vogla, të cilët sigurisht mbajnë njerëzit të lidhur me fshatin, por janë dhe fulitor në situata krizesh, ku mund të mbyllet sigurisht eksporti dhe importi, për të na furnizuar sidomos në këto situata të rënda. Prandaj duhet të ecë bujqësia në dyshina. Se bujqësia ka dhe një mision strategjik, nuk ka vetëm misionin e prodhimit të eksportit të sigurimit të ardhurave, por kush është misioni strategjik, pikërisht në situata lufte, që kur të mbyllen tregjet, të mbyllen kufit, ti të jesh në gjendje të kesh çfarë të konsumosh për të mbajtur popullsinë tënde në gjendje të mirë ushqimore, nutricionale. Zoti Panariti, blegtoria dhe bujqësia konsiderohen si një nga 4 shtyllat me prioritet të qeverisë. Çfarë rrezikojmë nëse nuk merren masa për këtë sektor? Jo, për mua kjo çështje prioritet është mirë të hiqet fare, sepse mbështetja financiare tregon që nuk është absolutisht prioritet. Pra mund të shpallësh në strategjitë e zhvillimit si diçka prioritare, duket shumë bukur e këndshme në letër, dhe ta thuash, ta deklarosh, por kur e financon në mënyrë mirane, të themi me gati 5-6 milion euro në vit, aq sa është kosto e ndërtimit të themi 200-300 metra dhe autostradë, që do të thotë që nuk është as pak prioritet, një sektor i cili për hir të vërtetës duhet të jetë prioritet, sepse mban gjysmën e popullatës së Shqipërisë, është një sektor që prodhon, ushqen, eksporton, krijon të ardhurë. Por me sa duket kjo ende nuk po ndodh dhe shpresoj që situata të tilla të jenë një apel i fortë në qeverinë për të rishikuar një politikat e mbështetjes së bujqësisë, të fshatit, të fermerit, të blegtorit. Zoti Panariti, a keni një mesazh për të gjithë ata që na dëgjojnë në këtë moment? Qëndroni në shtëpi, sa më gjatë të qëndrojmë në shtëpi, veçanërisht kjo javë shumë kritike. Duhet të qëndrojmë sa më gjatë në shtëpi. Të dalim vetëm ku ta kemi absolutisht domosdoshme për të furnizuar apo të shkuar në farmaci. Aktivitetet tjera anulloni totalisht, është vetëm mënyrë, vetëm rrugë që kemi për të kontrolluar infeksionin. Ndryshe do të ekspozoni, do dëmtojnë vetëm, do dëmtojnë të tjerë dhe kurba infeksionit në vend që të bjerë do të ngjitet. Prandaj ky është mesazhi i vetëm që jepet jo vetëm nga unë, por nga gjitha autoritetet e shtetit publik, autoritetet shtetërore, qëndroni në shtëpi. Është vetëm një anë që kemi për të luftuar për momentin virusin, sepse nuk kemi ende vaksinë, nuk kemi ende medikamente që mund të ta luftojnë atë. Vetëm një mënyrë është ta parandalojmë infeksionin duke qëndruar në shtëpi. Zoti Panariti, unë ju falenderoj për gjithçka na thatë në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe ju për ftesën.
Kemi qenë në një lidhje të drejt për drejt me zotin Edmond Panariti, ku kemi diskutuar në fakt për masat e marra ndaj koronavirusit dhe përditësimin e situatës. Do të